Si pas Euractiv, dua ta saktësoj, se nuk është në rrugë zyrtare për të kaluar të këtema jonë, Greqia pengon Shqiprin duke mos në nënshkruar një letër nga 27 vendet antare drejtuar Komisionit të Bashkimit Europian që hap 5 kapitut e partë të negocimit. Për të seruar në gjusë sa më të thjesht, gjatë fundjavës, mediat greke kanë raportuar se Athina kishtë refuzuar të firmose një letër që i kërkon dhe Komisionit të hap të 5 kapitut e partë të negociatave dhe lajmi u konfirmua nga Euractiv nga një burim i Këshillit të Bashkimit Europian. Ka pasur komente nga Olaf Scholz, po ashtu edhe Greqia që me sa duket kërcënon me një veto për çështjen e Belerit, po ne këtë do përpiqemi të kuptojmë në minutat në vijim. Unë kam në këto çaste në një lidhje direkte gazetarin e Top Channel në Athinë, zotin Artur Bibe, i cili më dëgjon. Artur, të përshëndes, të lutem, më shpjego si është komentuar në Greqi lajmi, sa i vërtet është dhe sa e cënon realisht Shqipërinë? Në një farë mënyrë e ka kopjuar ato dhe e ka publikuar si vetin. Madje Arti Gushkruës, si Katimerinis, e ka denoncuar këtë fakt dhe ka kërkuar nga Euractiv të heqë artikullit dhe të ose të raportoj burimin. Në fakt është një tekst i cili përmendet vetëm në Katimerinin, ndërsa nuk kemi as gjë më shumë lidhur me këtë. Është, nëse do të besojmë tekstin, është pjesë e një letre në të cilën Greqia ka shprehur rezervat e saj për të nisur në dhjetor, pra në fund të dhjetorit që do fillojnë implementimi artikujve të për hyrjen e vendit në Bashkimin Evropian. Personalisht mendoj që ishte e pritshme të ndodhte. Kjo është një rezervë dhe nuk ka të bëjë fare me rrugën e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, por ka të bëjë me atë që pala greke quajnë mos respektim të prezumimit të së drejtës të pafajësisë në rastin e kryetarit të zgjedhur të Bashkisë në Himar, dhe me pengimin e tij për të betuar me qëllim pra të betimin dhe pastaj të presim përfundimin e procesit. Është vënë burare dhe diçka tjetër, nuk përmendet me emër zotit Beleri dhe raportim është vetëm në pjesën e marrëdhënieve dy palëse, që tregon që pala greke nuk ka pjesën përsa i përket parametrave të integrimit, por ka të bëj vetëm me pjesën e marrëdhënieve dy palëse. Mbi këtë ka që një deklaratë e zoti Shotje, i cili ka këshilluar Greqit dhe jo vetëm Greqit, gjithë vëndet gjantare të Bashkimit Evropian, që të te kalojnë pengesat dy palëshe përsa i përket integrimit vëndeve të Bashkimit Evropian. Mendoj që në dhjetor, pra, kjo rezerve Greqis do të hiqe, sepse Greqia beson shumë në rrugën Europianet të Shqipëris, e ka investuar atë dhe politikisht dhe ekonomikisht, dhe në asnjë mënyrë, në asnjë pozicion, Greqia nuk do të pengoj Shqipërin për hyrje në, për të implementuar artikujt e hyrjes të Bashkimit Evropian. Natyrisht, ka një rezerve përsa i përket çështjes së procesit, unë do të dëshiroj të mos e komentoja procesin përsa kohë ajo është çështje të drejtësisë. Besoj edhe pjesëtarët e tjerë të panelit nuk do duan ta diskutojnë zgjidhjen apo përfundimin e këtij. Shpresoj që të mbaroj sa më shpejt dhe nëse zoti Beleri do të jetë i pafajshëm, uroj me shumë shpirt që ai të jetë i pafajshëm, të vazhdojë detyrën e tij për atë pra që është votuar nga banorët e Himarit. Në të kundërt, të fillojmë një proces tjetër i cili do të jetë gjeta një personi të dur për të vijuar procesin. Është një çështje që i takon së ardhmes, nuk do të avancojmë kaq shumë te kush do të zëvendësojë zotin Beleri, por të avancojmë nëse zoti Beleri do të marr pafajsinë dhe nëse do të mundet të vazhdojë të kryejë detyrën për të cilën është votuar. Bibe, vetëm për të sqaruar diçka, sa po e përdor politikisht, po themi Mitsotakis, çështjen e Belerit dhe sa realisht është i interesuar dhe po bën diçka konkrete për ta ndihmuar? Shiko, unë mendoj që çështja e Belerit është një investim politik i Greqisë në Shqipëri. Personalisht kam rezervat e mia nëse ai ishte person i dur për të kandiduar në një popullsim minoritare e cila është me një nivel të shkëlqyer në Shqipëri, me një shkallë të lartë pjesëmarrje në gjërat në politikën e vendit. Është çështje që e caktoi zoti Berisha dhe mua më vjen keq që zoti Mitsotakis zvarritet mbas zgjedhjes së zotit Berisha dhe zotit Meta, pikërisht pa këtyre njerëzve të cilët tentojnë her pas herë të krijojnë incidente dhe keqkuptime në marrëdhënie dypalëshe. Uroj që
që të kalohet. Nga ana tjetër, ky investim politik që zoti Miçotaki si ka bërë zotit Beleri nuk ka të bëj shumë me personin në fjalë apo me nëse dimon apo jo minoritetet. Natyrisht, Greqia ka bërë shumë pak për minoritarët, nëse do të krahasonim se çfarë ka bërë me homogjenët e tjerë të vendeve të tjera, për shumë të Kazakistanin apo vendet e Bashkimit Sovjetik, të cilëve sapo mbritën në Greqi u dhan territore, u dhan toka, u dhan prona, u dhan shtetësi, u dhan kredi, ndërsa minoritarëve, ajo në shqiptar, minoritarëve që erdhën grek që jetonin në Shqipëri, jo vetëm nuk u dhan asgjë, por përkundrazi u hoqën dhe vitet e pensioneve me ligjin e famshëm Katrugalës, një ligj i cili minimalisht çdo minoritar dhe çdo shtetasi shqiptar minoritar apo të huaj që ka punuar në Greqi i ha 8-10 vjet për shkak të ligjit që është bërë pra për pensionet, që duhet ishe mbi 40 vjet me lejë qëndrimi i lishën pra në Greqi. Nuk rastohet se çfarë ka bërë Helenizmi apo Greqia për Helenizmin e Shqipërisë. Ja ka borxh besoj personalisht që minoritetit nuk e kanë ndihmuar kaq shumë qeveria greke. Kushdo qeveri greke ka votuar e kanë ndihmuar shumë pak minoritetin realisht, minoritetin që jeton në Shqipëri, por zoti Miçotakis, partia që e drejton, bën një investim politik për sa i përket, të lutem. Ka bërë shumë pak, edhe të ta përfundoj të lutem. Besoj që demokracia e re pati bën një investim në figurën e zotit Beleri, pikërisht për të marrë votat e të djathtës radikale dhe jo shumë se sa kishte interesa në figurën e zotit Beleri, por te votat e brëshme, sepse kishte dy procese zgjedhore, të cilat demokracia e re mori vota nga të gjitha drejtimet dhe natyrisht duheshin shumë ato vota për të krijuar një qeveri konstante në Greqi, e cila po ecën dhe po avancon goxha mirë për sa i përket për shumë ekonomisë të vendit apo gjërave që Greqia tani më ka sfidat e mëdha që Greqia ka për të paktën 10 vite të ardhme. Bibe, të lutem, qëndro dhe vetëm 5 minuta me mua e pastaj do të të lë të lirë se di që ke kohën të kushtozuar. Dua të dëgjoj pak edhe komentin e zotit Dule për tre çështje. E para, se sa kërcënim është vërtet kjo, dhe çfarë mund të ndodhë në dhjetor, e dyta zgjedhja pastaj e Belerit cilën e ngriti si tem Bibe, dhe sa bën Miçotakis vërtet për... Së pari, duhet t'i vëm gjërat në kuadrin e së vërtetës. Zotin Beleri nuk e ka zgjedhur asnjë Berish për të qenë kandidat në Bashkinë e Himarës. Zotin Beleri e kanë zgjedhur procedurat që ne i kemi publike dhe të njohura prej vitesh. Në zonat ku jetojnë pjestarët e minoritetit etnik grek, ka një bashkëpunim strategjik midis Omonias dhe Partis Bashkimi për të Drejtat e Njeriu. Është këshilli i përgjithshëm i Omonias që me votim të fshehtë përcakton kandidaturat, të cilat i miraton dhe i zyrtarizon Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriu. Pra, ishte Omonia dhe Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriu që koalicionit opozitar i propozuan dhe morën miratimin për kandidaturën e zotit Beleri. Së dyti, dëshiroj të theksoj se është në nderin e zotit Miçotaki dhe e kundërta për zotin Rama, sepse Beleri është një i burgosur politik, jo i sistemit, jo i drejtësis personalisht i zotit Rama. Besoj, do të kemi mundësin dhe shansin që t'ju ashteloj në vazhdimësi këtë aspekt. Ndërsa, zoti Rama nuk ka pushuar që për para arestimit të zotit Beleri të bëj politik, të ndërsej pjesën nacionaliste të elektoratit, zoti Miçotakis e ka trajtuar në kuadrin e të drejtës, të parimit dhe të praktikave më të mira të aplikuar në botën perëndimore. Së treti, se çfarë ka bërë Greqia për pjestarët e minoritetit etnik grek, është një kapitull tjetër shumë i madhë. Por, fakti se zoti Miçotakis është një nga kryeministrat e Greqis që ka vizituar trevat ku jeton tradicionalisht dhe në numrat të konsiderushëm minoriteti etnik grek, e nderon atë dhe e dalon nga shumica e kryeministrave të tjerë që nuk kanë ndërmarë një hap të tillë. Përsa u përket problemeve, sigurisht që të tilla ka dhe do të ketë. Por, duhet thëmë se qasja e problemeve të pjestarve të minoritetit etnik grek nga ana e Greqis, është nga një këndvështrim të jetë europian,
nga perspektiva e integrimit të plot të vendit përfshir pjestarët e minoritetit etnik grek, në një kohë që nuk konsiderohet, po nga i njëti këndvështrim, situata pjestarëve të minoritetit etnik grek në vendin tonë. Dëshiroj t'ju them se kemi çështjen Beleri, po se po, shumë çështje të tjera, ndaj të cilave nuk ka asnjë vëmendje. Sa herë mediat konstatojnë një aspekt negativ, krijohet stuhia momentale, ngrihen epshet nacionaliste dhe aty ku ka probleme të vërteta, të evidentuara jo prej nesh, që edhe prej nesh po të ishin të evidentuara, duhet të kushtojë vëmendje në vlerësimin tim. Po kishim për shembull raportin që është një ngjarje madhore për të drejtat e minoriteteve. Del një herë në 5 vjet. Raporti i sekretariatit të konventës kuadër të Këshillit të Evropës, që ka ekspertizën më të mirë në botë sot. Ajo është ai sekretariat për të drejtat e minoriteteve në Republikën e Shqipërisë. Me përjashtim të një konference shtypi nga ana ime, nuk pati asnjë diskutim, asnjë debat, asnjë preokupim në një kohë që ngrihen çështje madhore, të cilat në qofse do të kemi kohën, po, dhe do të krijojmë një hapësirë, një nga një. Mund të trajtojmë. Denis, a është kjo një burgosje politike? A është vërtet Beleri personi kryesor që duhet mbaj përgjegjësi apo duhet një ngritje zëri për të drejtat e njerëzit, siç ka dhe emrin partia? Të mbrohet dhe nga Mitsotakis. Zoti Dure na dha një ndihmë në arsyetimin logjik të ftohtë dhe politik në rastin konkret tek pjesa e përzgjedhjes të kandidatit të Beleri për Himarën. Pse e them këtë gjë? Pra është një koordinim midis Omonias dhe PBDN-s që ky do të jetë kandidati. Unë mendoj që në këtë moment që po flasim, pra pasi ngjarjet kanë ndodhur, zgjedhjet gjithashtu, zoti Beleri është tani në përballje me drejtësinë, nuk duhet paragjykoj fare se çfarë do të ndodhi dhe si do të ndodhi një vendim i drejtësisë, por ajo që duhet të them është që edhe nëse zoti Beleri për një moment shkon dhe bën betimin, automatikisht është i shkarkuar sepse e kap ligjin e dekriminalizimit. Ai është një person i dënuar më parë dhe ligji i dekriminalizimit, sipas kodit që ne kemi në fuqi, e heq atë nga funksioni publik. Pra, një person që ka pasur një dënim në të shkuar nuk mund të ushtrojë funksione publike. Është në neni 2 i ligjit dekriminalizimit, është i qartë i pastër brenda dhe jashtë vendit. Kështu që është gabim zgjedhja fillimisht e zotit Beleri si kandidat dhe pastaj e gjithë pjesa tjetër që buron nga kjo, mendoj që është nul për shkak se, sapo e thash, është një kandidaturë e cila edhe nëse do të merrte betimin, edhe nëse do të merrte mandatin e kryetarit bashkisë Himarës, do duhet ta dorëzonte sepse ka një dënim të mëparshëm. Tani ne nuk mund të bëjmë sikur se dim se çfarë ka qenë zoti Beleri në të kaluarën. Këtë gjë nuk mund ta bëjmë dot sepse fyem inteligjencën. A mund të përdoret politikisht? Patjetër, gjithë palët kanë arsyet e veta për ta përdorur politikisht. PBDN-ja dhe komuniteti grek në Shqipëri kanë arsyet e veta, Rama ka arsyet e veta politike, kjo është një betejë politike. Unë po flas ftohtë nga pikpamja ligjore. Zoti Beleri nuk e gëzon dot mandatin e një kryebashkiaku për shkak se ka padur të kaluar në ligj të dekriminalizimit, them. Është mbaruar kjo histori, është nul. Nga momentin që e ka të ligj të dekriminalizimit, pse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e la të garonte zotin Beleri? Është një problem tjetër juridik, un po merrem me fundore, nuk po merrem se çfarë ka ndodhur ose çfarë do ndodhi juridikisht dhe ligjërisht. Ai është i mandat nul, edhe sikur sot shkoi të bëj betimin, nesër duhet ta dorëzoj mandatin për këtë shkak që po them. Atëherë në kontekstin rrafshin politik, për një debat politik i vlen të dyja palëve. Kolegu jon Bibe na tha që i shërbeu Beleri për zgjedhjet në Greqi. Po, edhe një bonus i Ramës është për Mitsotakis, në fakt. Me dashje apo pa dashje nuk e di. Ai bëri Rama me dashje. Ai nacionalizmi mund ta ketë ndihmuar të ngrihet disa vota apo thua. Ai çoi votat aty automatikisht, nuk e di pse e bëri. Ndoshta e ka bërë me qëllim, ndoshta jo. Unë di që në rezultante nga pikpamja ligjore, zoti Beleri nuk ka asnjë mundësi të jetë dot kryetari i bashkisë së Himarës. Është zgjedhje e zotit Dule dhe Omonias, pse kanë marrë këtë kandidaturë për ta vënë? Mund kishin marrë një kandidaturë tjetër, ndoshta do ishte sot. Jeni penduar? Më e fortë si ka disa paqartësi dhe keqkuptime. Në radhë të parë, ndodh vetëm ndërnesh një debat i tillë kur flet sovrani, zakonisht të tjerë duhet të heshtin. Debatohet midis njerëzve që nuk kanë as të drejtën e votës në Himar, maksimumi mund të kenë rëmbirë ndonjë trua dhe aty, që thonë nëse Beleri ishte i përshtatshëm,
apo i pa përshtatshëm. Kemi një cikl të mbyllur. Jo, Bellerin, po standarde do i ruajmë, apo jo? Bellerin, do vide aty. Bellerin e zgjodhëm ne. E zgjodhi Omonia, sepse a ishte propozimi i komunitetit. Dhe, pasi mbylli ciklin ton të opozitës, e vlerësoi ai që ka të drejtën ekskluzive dhe të padiskutueshme, sovrani. Bellerin është kryetari i zgjedhur. Po pra, për Denis i thotë, nuk do vazhdon të dot, Sohimarës, ta bën të këtë detyrë. Nuk vajta aty, do shkoj dhe aty. Pa. Dhe një pyetje, edhe unë retorike, e dëgjoj nga shumë gazetar, a ishte Belleri më i miri i Himarës? Po, këtë e tha dhe Bibe më herët. Më të mirin nuk mund ta gjejmë asnjëherë. A është Rama më i miri dhe më i denjë për të qeverisur Shqipërinë? Po nuk është analogjia, ne po flasim për rastin konkret. Ka një keq kuptim. Asnjë ligj nuk e pengon zotin Belleri edhe të kandidoj, edhe të drejtoj Bashkinë e Himarës, siç do ta drejtoj dhe këtu jemi shumë shpejt. Përse? Çfarë është dekriminalizimi? Se asnjëherë lexojmë titull pa lexuar përmbajtje. Unë kam përmbajtjen këtu, mund të lexoj. Dekriminalizimi, në qoftë se ke qenë i dënuar dhe nuk e deklaron në deklaratën që bëjnë kandidatët si për deputet, pa? Ashtu edhe për pushtetin vendor, nëse nuk e deklaron në fletën e dekriminalizimit, e kuptova ku do dilni po. Vetëm atëherë privohesh. Me leje, po, ta bëjmë debatin. Po, ndalimi për kandidim dhe për të zgjedhur në një funksion të lartë publik, neni 2, nuk mund të kandidojnë dhe as të zgjidhen deputet të Kuvendit të Shqipërisë, kryetar bashkia apo këshilltar të këshillit bashkiak dhe në çdo rast nuk mund të marrin një funksion publik me votim nga kuvendi, përfshirë funksionin kryeministrit apo antarit këshillit të ministrave, apo me votim nga këshillat bashkiak ose të qarkut persona të cilët janë dënuar me burgim me vendim të formës së prerë brenda apo jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë. Pra, por është e qartë nuk që ka... nuk mund të marrësh një post publik, qoftë ky i zgjedhur me vullnetin e njërës forcë politike, një komuniteti etnik etj. Etj., nëse ti ke patur një dënim, është e qartë si drita e dielës. Të drejtat politike privohen me vendim gjykatash. Nuk janë këto aspekte nëse ke dënuar, nëse je dënuar dhe nuk e ke deklaruar. Dhe kjo konstatohet, siç kemi rasti? Nuk është rasti. Zoti Bellerin nuk është i dënuar. Zoti Bellerin është në bazë të legjislacionit në fuqi. Është dënuar në Greqi, zoti? Më vjen keq një sekond. Ka dënim në Greqi. Po, ju lutem shumë. Sepse nuk mund të hedhim tymnaja kur nuk kemi faktin në dorë. Zoti Bellerin ja me këtë argumentim dhe me këtë praktik u operua në mënyrë skandaloze edhe në procesin gjyqësor. Deri në një moment në procesin gjyqësor ishte futur në dosjen e zotit Bellerin një dëshmi penaliteti që tregonte se ka qenë dënuar. Ka qenë apo jo i dënuar? Dëshmia e penalitetit e zotit Bellerin është e pastër. Jo, dëshmia e penalitetit del e pastër pas tani, disa kohë që ke kryer se unë e njoh jurisprudencën se jam dhe jurist ndërkohë. Më vjen një sekond këtë tani, a mund të mbaroj një argument se unë po i dëgjoj me shumë vëmendje. E di, jam i qartë, po s'duhet mikë argumenti. Nëse unë jam dënuar para 10 vjetësh, unë sot e kam dëshminë e penalitetit të pastër. Pra nuk duhet ngatrojmë gjërat sepse bëjmë pastaj një zoti Bellerin. Ka kaluar koha thua. Zoti Bellerin. Merr dëshminë e pastër nëse para 10 vjetësh ke kryer. Zoti Bellerin ka një dëshmi penaliteti të pastër. 1. Legjislacioni në fuqi nuk e ndalon që të kandidoj, sa për lexova. Dhe legjislacioni në fuqi nuk e lejon në asnjë rast që të marri përsipër postin për të cilin është zgjedhur. Kjo do të ndodhte nëse do të ishte i dënuar dhe nuk e ka deklaruar në fletën e deklaratën e dekriminalizimit, ose në qofse ka një dënim të formës së plerë gjatë kohës pa? Që është duke ushtruar mandatin, dhe kjo natyrisht që çon në ndërprerjen e tij. Dua ta pyes pak po. Më se do ta mbaj edhe pak minuta, ta kisha pyetur pak Biben, se do e përcjell. Diçka po. Në lidhje edhe me ato që tha. Po bëhet një debat, të cilin e kuptoj shumë mirë se sa i rafinua është. Se është një tezë që u hodh që në fillim. Shiko, se rasti Bellerin është një bashkëpunim i nëmdhëshëm i Ramës dhe i Mitsotakisit. Njëri përfiton nga elektorati i djathtë, tjetri? Dhe tjetri përfiton nga nacionalizmi në Shqipëri. Shikoni rezultatet e zgjedhjeve në Greqi, nuk janë më hipoteza, janë fakte. Sa ndikoi ky rast? Sepse patëm dy palë zgjedhje në Greqi. Dhe në një proces zgjedhor, ku pjesëmarrja është 6 milion, juve më ndoni se këto mund të luhen
me 5 apo 10 apo 100 vota të cilat janë ndikuar nga procesi. Dy kryetarët e bashkive që erdhën në mbështetjen te protesta i humbën zgjedhjet. Nuk është ajo arsyeja pse humbën. Po them që është arsyeja po detaj. Kemë edhe diçka tjetër edhe kjo është keq kuptuar, nuk kam pasur rastin ta them tek ju. Po ja, e themi. Pse erdhën kryetarët e bashkive janë akoma aktualisht deri më 31 dhjetor? Është një çështje e cila e prekupon të gjithë. Pse? Sepse të drejtat e njeriut nuk janë më ekskluzivitet i çifligut ton. Janë të drejta që prekupojnë këdo. Pata rastin në një konferencë shtypi edhe disa gazetarë që nuk e di, e marë pozitivisht se ishin shumë... Me avokatin. Me avokatët në konferencë shtypi dhe thanë, juve do ta bënit të gjithë, mos e bëni vetëm për Shqipërin, duke na konsideruar të dobë, do ndërhyni në vëndet e tjera. Po, tha, ishte avokati belg, ishte edhe avokati grek. E kemi bërë, nuk do ta bëjmë. Edhe në avokatisë europiane, në mos gaboj, ishte, po. E kemi bërë në Ungari, e kemi bërë në Poloni. Ja, vetëm një moment, të lutam. Zoti Dule, se kam shumë pak minuta, Biben, dhe më duhet ta përcjell. Vetëm diçka duhet të të pyes Bibe, a ka diçka zyrtare ose konkrete që shteti grek ose edhe vetë Mitsotakis do të bëjnë në muajt në vim, të paktën deri në dhjetor për çështjen Beleri, duke qenë se në dhjetor do japin dhe përgjigjen? Së pari, të presim datën 22 për vendimin e gjykatës. Ka një variant që zoti Beleri të betohet të vazhdojë normalisht detyrën e tij, dhe është ajo që është më i mundshmi sipas palës së tij. Po është që të dalin pa fajshëm ka procesit, të betohet, vazhdoj normalitetit. Kështu që ne nuk kemi se të themi që Belej do dënohet dhe nuk do ushtrojt do detyrën, sepse zëllinjë i dekriminalizimi. Pra, nërsa ajme me pa fajshëm, vazhdoj. E dyta, dënimi që ka patur, më para ka deklaruar Denis në dëshmin e penalitet dhe e fundi që shumë e nësëshe që të zotit Dule do të është dikre që shumë më mirë se të lutem që ta saqësojmë për publikun turi të lutem turi më dëgjon penalitet të zotit Deleri. Po, të japë vetëm të fundi jo, është me shumë interes të lutem nëse ke informacion zyrtar sa është dënuar zotit Beleri në Greqi se nëse është dënuar mbi 2 vjetë parashikohet në legjislacionin shqiptar që penalizohesh dhe nuk mund të ushtrosh funksion publik. E ka deklaruar Denis, e ka deklaruar në dëshmi. Nuk ka rëndësi e ke deklaruar apo jo, të penalizon. Nuk ka rëndësi deklarimi, jo. Deklarimi është një fazë tjetër, nuk po flasim që ka fshehur dënimin, po flasim a je dënuar dhe sa je dënuar. Nëse je dënuar mbi 2 vjet, e ke taksative që s'mundesh dot të ushtrosh funksion publik sipas kodit të sipas kushtetutës shqiptare, ligjit për dekriminalizimin. Nuk e di fiks dënimin, të të shpjegoj, nuk e di fiks dënimin, por të dëshmoja penalitetin, të paktën Vangel, të lutem. Po nuk ka dënim, po ta them unë thjesht si të lutem, është i rehabilituar, që do thotë, ti e di më mirë se unë. Kjo është çështje tjetër. Shumë më mirë se unë. Mos ka dënim. Rehabilituar nuk do thotë se je i padënuar. Jam pra për të nisi pra zot. Ja në fjalë ka mund këtë bërë dënim, pra është i rehabilituar në dëshmin e penalitetit tipu A, të tipit A. Rehabilitimi shërben për tjere gjë. Por sistemi t'i e i dënuar, dhe në Greqi do të njëta gjë. Nëse unë shkoj, kërkoj një dëshmi penaliteti sot këtu, jam, okej, jam i pafajshëm, nuk kam për asgjë. Nëse kërkoj një dëshmi penaliteti për përdorim gjyqësor, do hape sisteme dhe sa e kam grën gjobë, nëse janë dënua, nëse janë dënua, dhe është tjetër dëshmi penaliteti për efekt gjyqësor, që zotit Deleri del i rehabilituar, pra i dënuar, dhe është tjetër për përdorim të tipit A, dhe në Greqi, dhe në Shqipëri, ku do në çdo vend të botës, janë dy mënyra pra për të marrë dëshmi penalitetin. Në rastin konkret, zotë mja, duhet jetë i dënuar. Po unë do të ngele dhe do jem në aspektin optimist të fjallës, që zotit Beleri të marrë pa fajsin, dhe të betohet të vazhdojt e tyrën e ty, për të cilë është votuar dhe është e rëndësishme të themi që ka marrë votat e Mariote. Zona e Nars ka probleme shumë të mëdha, dhe të mbyllë paranteset për të vazhdojt pjesën që më pyet e Sidorella. Zona e Nars dhe në përgjithësi jugu i Shqipërisë ka probleme shumë të mëdha me pronat. Këtu do të hapim një proces të shikojnë çfarë po ndodh me pronat aty, pse po grabiten vendasve, pse po ndodhin ato që ndodhin, ato janë skandalet, nuk është nëse një kandidat u dënua se u kap apo nuk u kap duke pjesë vota, apo për mua është më pak e rëndësishme kjo se sa gjërat që po ja dha një opinion të komunitetit. Dhe e fundit që ta mbyll përse më pyete, Greqia insistoj, Greqia do të vazhdoj të ambështes Shqipërinë në rrugën e saj europiane. Nuk ka është investim i madhi popullit grek. Pra nuk ka shanse, thoni ju, Bibe, që Greqia në dhjetor t'i japë një përgjigje negative. Unë personalisht besoj se jo,
nuk do të ndodhë kjo, sepse Grekia ka investuar shumë politikisht në Shqipëri, ka investuar shumë politikisht në dialogun mes dy vendeve. Dy vendet kanë çështje shumë të rëndësishme. Nuk po diskutojmë çështjen e detit që ka marrë një rrugë dhe ajo për çështjen në gjyqësor, po diskutojmë programet e mëdha evropiane, integrimet, flasim gjëra shumë madhore se sa të merresh me një person. Dhe vemi tek e fundit, u ndalua një person me apo pa faj çështje drejtësisë. Po mirë, mëdhe këtu para pak kohësh, ne nxorëm lajme të gjithë media, edhe mediat greke nxorën një shqiptar bëri 4 vjet burg për një krim që nuk ishte bërë. I kërkuan dje, se dërës për bërë, vazhdoj procedurë normale njeriu, i geli njëllë një jetën e ti, e shkatroj jetën e ti, por duhet pra që nëse Zotin Beleri deli pa fajshëm të vazhdoj, një nuk temi, atë kur nuk të nuk vazhdoj, do të Artur, se nuk e lë ligje, nuk ka lidhje me procesin momental. Pra, ti them Zotin Dynjaja me që e ka kaq me... Bibe, ja, të të falenderoj. Ishte kënajsi, falenderit që gazetari Top Channel, Miku i mineruar i Fatos Nano, ishte dënuar, me vendim të formës së prerë, vuajti dhe dënimin e plot dhe u bë kryeminist i Republikës Shqipërisë. Se kishim ligjin e dekriminalizimit atëherë. Prandaj ta updatoj informacionin, Beleri nuk e ka, unë nuk jam jurist dhe nuk mund të hyj në debatin e neneve dhe të dispozitave dhe të fraksioneve, këto janë debat avokatësh. Unë ditë ju them se nuk ka asnjë pengesë ligjore që zoti Beleri, siç ka qenë kandidat në vitin 2015, kur zgjedhjen u manipuluan, u pengua në vitin 2019 në mënyrë të pa drejt, sepse dhe atyre që kandidat, kandidoj në mënyrë të liqme, fitoj zgjedhjet dhe duhet që në momentin një të marri për sipër dhe tyra. Kur që ndronë qështja me madhe, përpiqemi të gjithë të bëhemi jurist, leta presim edhe atë, unë kam shqetësimet e mija në lidhje me procesin. Por, zoti Beleri, në bazë të konventës europiane të drejtave të njerëzit, në bazë të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, në bazë të legjislacionit. A ekziston vërtet ai ngërçi? Po, të kërkoj ndjes, po, përfundoj. Po. Është i pafajshëm, prezumohet i pafajshëm. Se këtë duat kuptoj pra. Tani, prezumohet i pafajshëm. Një njerëz që prezumohet i pafajshëm, me çfarë ligji e pengon që të marrë përsipër detyrën të kryej betimin në Republikën e Shqipërisë? Më lejoni. Ka kryetar bashkie që ndiqen me të njëjtën akuzë si të zotit Beleri, kryetari i bashkisë së Rogozhinës. Një proces që ka të bëjë me një palë zgjedhje para zgjedhjeve të 14 maj. Ndiqet në gjendje të lirë dhe ushtron detyrën. Nga ana tjetër, në Kukës, në zgjedhjet e 14 maj, një grup të ndaluarish në paraburgim me vendim të gjykatës së juridiksionit të përgjithshëm Kukës u shoqëruan dhe ushtruan të drejtën e tyre të votës. Kemi të para burgosu, të cilve u jepet leje që të shkojnë në emisione televizive, dhe zotit Beleri, kryetarit të zgjedhur të bashkisë, jo vetëm kaq, shikoni pak kalvarin. Kemi 6 muaj mbrojtja e ti që kërkon leje. E kërkon në gjykatën speciale kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, SPAK, në të dy nivellet. Thonë që nuk është kompetenca jonë, është kompetencë e drejtorisë së përgjithshme të burgjeve. U drejtohemi drejtorisë së përgjithshme të burgjeve. Nuk është kompetenca jonë. Çohet në gjykatën e jurisdiksionit. Askush nuk ka përgjegjësi pra po më thoni, kjo është ideja. Jo vetëm kaq, është një ping-pong i qëllimshëm, nuk është se nuk mban përgjegjësi. Shkon në gjykatën e jurisdiksionit të përgjithshëm në Durrës. E përcjell gjykata e Durrësit për interpretim në gjykatën e lartë. Gjykata e lartë ka nxjerr vendimin prej disa ditësh dhe ende nuk e ka çuar vendimin e gjykatën përkatëse për të marrë vendimin. Pra, e shikoni që këtu kemi tendenciozitet. Kemi nga njëra anë, zotin Beleri, të drejtat e ti të njeriut janë shkelur me të katër këmbët që nga momenti një i ndalimit të ti. Kemi komunitetin e Imarës. Është një drejt kushtetuse. Kanë zgjedhur të parin e tyre, një e teta e mandatit është ezauruar. Ata nuk kanë pëlqimin e tyre në krye të bashkisë Himarës. Kanë ish kryetarin e bashkisë, i cili ka po një çështje penale të hapur. Po, në SPAK madje është. Për çështje pronash. Zoti Jorgo Gorë. Ai që ka çështje penale vazhdon të marrë vendime. Zoti Dule, ju e keni tarif për 2 minuta mbarova. Vazhdon veprën e tij abuzuese në bashkinë e Himarës me kulmin ku? Ai keni ndjekur çështjen e ish ministres së jashtme Sonja Gjeçka. Kush e ka vënë firmën në dokumentacionin? Zoti Gorë, do të më thoni. E ka vënë zoti Rama.
Së bashku me Zotin Go. Kryeministri i një vëndi ka vën firmën e vetë për një projekt të tillë abuzues në një dosje pjesërisht të falsifikuar. Çështën e pronave, po më thonë. Dhe nuk mban askush përgjegjësi, dhe nuk flet askush për të. Dhe nga ana tjetër, shikoni, nuk duhet të harojmë, është hera e fundit që abuzoj me tolerancën tuaj. Çështja Beleri ka dy paralele. Është paraleli politik dhe ai juridik. Më 6 maj fillon ofensiva, sinjalin e jep Rama politikisht. E fyen, kërcënon, bullizon, më datën 8. Po është diçka që s'ka bërë vetëm për Belerin. Nuk ka rëndësi. Për Belerin, jo vetëm kaq. Sa herë parë që shohim Ramën gjatë fushatës. Manipulon. Mirë, po. Merr një fakt, i pari e bën kryeministri i vendit një intervistë të zotit Beleri, e përkthen shtrëmbër dhe e instrumentalizon kryeministri. Pra, më datën 6 e bën kryeministri, më datën 8 fillon policia, drejtësia. Jo, çështja Beleri është një çështje politike, e ka nisur policia e shtetit. Dhe policia e shtetit nuk bën hap pa pëlqimin e qeverisë. Rama nuk është se ka pak kryebashkiak të vetët... Nis, nuk, një, rastit nuk i ngjan. Më datën 6 fillon Rama, më datën 8 fillon policia, vazhdon crescendo Rama, në Fier, në Lushnjë, kudo ku vajti Beleri. U bë Beleri në një moment sikur ishte rivali kundërshtar për kryeministrin zotit Rama. Derisa edhe policia vazhdon aktivitetin e vet, duke përgjuar telefonin për gjim ambiental të zotit Beleri me një grup prej 5, më lejoni, po vinë në momentin final, me 15 pjestar të grupit të gatshëm. Me urdhrin që në momentin që konstatohet flagranca e parë, Beleri arrestohet. Nuk po gjen asgjë për 4-5 ditë. Në momentin që jep nga një televizion kombëtar, Rama, sinjalin në live, ma hiqni karakterizime që unë nuk i përsëris dot. Sepse dërgoj një mesaj Beleri në emision, pas 10 minutash kryet arestimi, i pretenduar në flagrancë, në një kohë që nuk ka asnjë flagrancë. Do më lejoni mua të bëj komentin tim, ndoshta drejt diku personal, ajsa arrim ta njohim dhe kuptojmë kryeministin, dyshoj shumë që Rama do ta bënte, duke ditur që ai do arrestoj pas 10 minutash, do ishte komplet naive nga ana ti. Po, unë e do të kërkoj ndjesë, Denis, vetëm të lutem, do të kërkoj ndjesë, vetëm një minutë më duhet. Jo, jo, s'ka problem. Vetëm një minutë më duhet shkoj te Berisha se po kthem përgjigjen, do shkoj apo jo në SPAK. Tani vim këtu. Në mënyrën më të turpshme, më të paimagjinueshme, gjykatësia që fshihet pas krimit të saj bashkë me skapistët, deklaruan se ndalimi i udhëtimit jashtë nuk është heqje lirie. Kushtetuta ka një nen, quhet neni 38. Është neni 38. Ky ka një pikë, pika 2, e cila thotë se personi nuk mund të ndalohet. Nuk është për deputetin tani. Asnjë person nuk mund të ndalohet. Nuk mund të ndalohet dalja e tij. Okej, është e njëjta retorik dhe vi logjike. Dua të respektoj kushtetutën, thot Berisha, dhe kam përshtypjen vijon me idenë që nuk do të paraqitet. Denis, lutem se të kërkoj ndjesë të ndërpreva. Jo, e dëgjova me shumë mendje zotin Dule dhe ftohtësisht bie dakord me gjithçka që tha në lidhje me momentin që prezumohet i pafajshëm zoti Beleri. Është shumë e vërtetë. S'mund të paragjykojmë dikë që s'ka një vendim formës prerë. Dhe bie dakord me këtë gjë. Së mund dali pafajshëm. Thënë kjo, nuk mund të hymë pastaj në pjesën interpretimeve nëse ishte policia që organizoi, ishte Rama. Mm-hmm. Politikisht po, Rama ka të ikaluar limitet duke bërë një sulm verbal të rënd. Unë kam dëgjuar intervistën në TV Klan, kur e cilësoj një maskara me etiketime fyese e tjere tjere. Nuk e di se sa mund të quen ose tjenë brënda kontekstit, për mua jo. Brenda kontekstit elektoral dhe politik, ishte një sulm. Është krim. Gjuhaj urrëties është krim. Në rregull, pra tani më lejo që të jem objektiv. Jam në mbështetje të kësaj. Unë jam shumë i ftohtë dhe jam objektiv. Dhe siç jam objektiv për këtë pjesë, kam edhe pjesën tjetër të vlerësimit tim. Pastaj njerëzit na dëgjojnë, vlerësojnë. S'do të thotë se duhet të bëjmë dakord për të gjitha. Absolutisht jo. Pra, për sa më sipër po them, te i kalim i rënd i gjuhës politike dhe elektorale gjatë fushatës elektorale dhe nuk e di pse Rama e bëri. Ndaj zotit Beleri. Vim tek momenti i ngjarjes. Nuk dua ta paragjykoj asçi ka patur skenar, këtë e provon drejtësia e nisa qen kryet herës të argument. Nuk merrem me këtë histori, do pres çfarë do thot në fund fare gjykata shqiptare, nëse do ta shpallë të fajshëm apo të pafajshëm mbi provat, cilat
Zoti Dule thot janë fabrikuara, unë duat të pres vendimin mbi çprova dhe si do jetë cilësimi dhe argumenti. Ama i qëndroj fort ides se zoti Beleri nuk mundet dot në bazë të kushtetutës Republikës Shqipërisë. Të marri detyrën. Sa po ta marri mandatin, sa po ta kryej dhe nga burgu, do duhet ta dorëzoj. Dhe nuk e kuptoj pse majoranca ka këtë kompleks, sepse mund t'ja japi këtë mundësi, nuk ka fare ngërç, urdhëro bëj betimin. Majoranca thotë se kemi në dorë. Sa të bëj betimin e shkarkon direkt sepse është brenda kontekstit ligjor. Majoranca vazhdon thotë se kemi në dorë lirimin edhe gjykatat. Është kompleks dhe ndoshta arrin deri në kufit e miopisë politike. Ju Denisë besoni që është i arrestuar politikisht ish nga Rama? Po jo. Jo, jo, s'kam lidhje me këtë pjesë, po dyra këto konspiracione, pastaj i bie që të bëjmë shumë gjëra. Unë nuk merrem me këtë gjë. Po, i sulmuar politikisht, absolutisht, e ka bërë dukshëm. I sulmuar politikisht e ka bërë dukshëm. A e bëri pse? Rama e di. Nga një herë i bën dhe bonuse, Beleri mund të ketë qenë thjesht bypassi për të çuar votat Mitsotakisit. Mirë, dolëm prapë tek një skenar pra, tjetër. Beleri është thjesht kanë bën një thash mund, thash, nuk thash se është ky realiteti, e kupton? Jo, më jo. Më lehtë përdor termin ndoshta, se duket si shëmtuar, po s'është aq i rëndësishëm sa të japi ai shumë vota Mitsotakisit në Greqi, mendoj unë se e ka ide zotë Dule. Por në fakt që të flasim pak edhe për vendimin e Greqisë, nuk e komentova këtë gjë. Po. Tani me gjithë dashamirësinë dhe të qasjen që kemi pozitive për të cilësuar marrëdhëniet tona shumë të mira, si kemi? Unë mendoj që kemi hipokrite marrëdhëniet midis dy vendeve. Për te faktit që ne dashamirësisht duam të kemi të mira, nuk i kemi të të mira. Jemi dy popuj që imponohemi me mirësinë tonë, po në fakt nuk e kemi këta. Imponohemi me hipokrizi, nuk e kemi këtë gjë pikë mbaroj. A do mbaj një qëndrim të fort Greqia? Nuk e di deri sa do shkoj, por në çdo rast, si do që të shkoj, nuk do imponohet dot Greqia Bashkimit Evropian. Kjo është e sigurt. Prandaj edhe Rama thotë që si do që të jetë, Greqia në fund fare do të dorëzohet. Se kur duan sa forca madhore të tjera, Rama shpreh të shqetësuar. Motor të Bashkimit Evropian, Greqia do bëj presionin e saj për interesat e saj, është në gjithë legitimitetin e saj, por në fund fare do të rrihiqet se nuk ka ku të shkojë. Një pyetje për ju zoti Dule. Keni komunikim të vazhdueshëm me zotin Beleri? E keni takuar? Do të vim aty, unë doja t'ju thoshja thjesht që teknikisht çdo shtet antar i Bashkimit Evropian përvendet në stadin që është Shqipëria kanë mundësinë të 65 vetove deri në integrimin e plot. 65 herë. Këtë e dëgjova nga një kolegu juaj gazetar analist në një emision që ishim. Smetet për 5 thua që janë këto. Që kishte bërë një studim. Greqia asnjëherë nuk ka dashur me aq sa jam unë të dijeni dhe aq sa thot përvoja ime e komunikimit me pjesën e spektrit politik grek që kam komunikim. Nuk ka pasur asnjëherë as tendencën më të vogël për të penguar, përkundrazi, për të inkurajuar dhe për të mbështetur. Por Shqipëria është në një fazë tjetër. Shqipëria nuk ka nevojë për çmime inkurajuese. Shqipëria ka nevojë për rezultate konkrete. Nuk mund të marrësh, të arrestosh në formën e rëmbimit dhe të mbajtjes peng një të zgjedhur, që i përket opozitës, që i përket një minoriteti, kjo nuk ndodh në asnjë vend të Bashkimit Evropian. Është çështje e shtetit të së drejtës dhe respektimit të drejtave të njerëzit në Shqipëri. Dhe përjedhoj, është kam dhe një pyetje. Mos vallë Rama do që Greqia ta pengojë integrimin evropian të Shqipërisë? Film konspiracione të thella. Pra. E keni takuar zotin Beleri, si është gjendja e tij? A është ai okay? Zotin Beleri e takoi pothuajse për javë, krahas përshëndetjeve në sallën e gjyqit, do dëshiroja t'ju bëja një thirrje medjave. Ju lutem, ndiqeni gjyqin, sepse do të ishit më të sqaruar, do të kishit sqaruar dhe opinionin. Seanca e kaluar e nxori skandalin shumë më të madh se sa e dija edhe vetë unë që ndjek që në momentin si është ai psikologjikisht, është i rënduar? Nuk është aspak i rënduar, përkundrazi është gjithmonë dhe më i motivuar. Një njerëz i cili është zgjedhur, një njerëz i cili të gjitha kallëzimet që ka bërë në prokurori provojnë të vërtetën e kauzës së tij, në një kohë që ka një mbështetje të jashtëzakonshme për të gjithë pjesëtarët e komunitetit të tij dhe për të jashtë, atëherë nuk ka arsye për të mos qenë edhe më i motivuar. Po ju them se seancën e fundit u pohua nga dëshmitari kryesor dhe i vetëm, dhe latinët thoshin una prova, nulla prova, që është instruktuar nga policia për të provokuar, është paguar nga policia pas provokimit të bërë. Dhe ligji, me që
Zoti Dynjaja e ka me dispozitën dhe me fraksionin, thot që që nga momenti që ndodhë kjo gjë, bëhet i pavlefshëm çdo produkt dhe përjedhoj i gjithë proces. Tani ju po bëni gjyqin nuk do të vonë edhe ish shefi i komisariatit të Himarës, aktuali shefi i komisariatit të Vlorës, po hoj po të njëjtën gjë, se e ka instruktuar. Okej, okay, këto janë favor të zotit Bollano ndërkohë. Dhe të zotit Beleri. Më fal, zotit Beleri. Po njësoj. Më kujtove edhe diçka do ta përmbyll me atë, edhe se e ka paguar atë policia e shtetit. Mos haroni se të njëjtat histori sa joshin edhe për zotin Bollano kur ishte kryetari i bashkisë. Nuk vajti deri në arrestim, por sa procese gjyqësore, pra, mos ka një tendencë, mos duhet që të gjithë të thellojmë në këtë çështje dhe t'i largojmë para gjykimeve dhe stereotipeve se t'i lëmë himariotët të gëzojnë pronën e tyre, të zgjedhin kush është kryetari i tyre i bashkisë dhe të organizojnë jetën e tyre komunitare? Ju nga jashtë e keni më të thjeshtë ndoshta të jeni i fortë dhe të vazhdoni të besoni që Beleri do bëhet kryetari i bashkisë. Edhe një minutë kam dhe do ju lutesha shumë shkurt përgjigjen. Vet ai, duke qenë atje për 6 muajsh, sa besim ka që nuk po zvarritet si çështje me muajt që kalojnë me mandatin e tij që po shkon drejt një përfundimi e të tjerë me radhë, një çështje ligjore që zvarritet e zvarritet dhe duket se nuk po gjen dot një zgjidhje, se do të jetë një ditë kryetari i bashkisë Himarës. Zoti Beleri për të njëjtë për të vetmen gjë që është i pezmatuar është se nuk mund ashtu siç kishte planifikuar të ketë filluar programin e tij për Himarë. E vetmja gjë që pengohet. Okay. Sa për të tjera është më së sigurt se dita po afrohet. Ju falenderoj shumë. Mund të bëjë një batutë? Po, okay. Unë mendoj që nëse nuk do ishte zoti Beleri, po do ishte çdo kusht tjetër, një kandidat tjetër, do kishim një reagim shumë herë më të madh, edhe ndërkombëtar gjithashtu. Do kishim një reagim të bazuar nga këto që thot zoti Dule realisht në kontekstin e personit në raport me ngjarjet, por fakti që është zoti Beleri e shkuara e tij me drithije të mëdha, me dënimet, me pjesëmarrjen në organizatën Mavi, me masakrën e peshkpisë të tjerë. Edhe ndërkombëtarët nuk durin në mënyrë shumë. Ndërkombëtarët janë të barazdarguar nga kjo histori dhe kjo i vën në pozitë. Të batuta sjell batutën. Tani ndërkombëtarët, çfarë ne kuptojmë ndërkombëtar? A nuk kemi Evropës? A nuk kemi? Kemi Këshillin e Evropës. Po çfarë tha Këshilli i Evropës për Belerin? Sipari, para se të vëmë te Këshilli i Evropës. Do bëjmë misionin nga e parë prapë. Zoti Dynjaja, jo, është çështje 2 sekonda. Ja të dëgjoj shkurt. E keni lexuar amendamentin në rezolutën e Parlamentit Evropian për Shqipërinë për rastin Belerit? Po flasim për këtë tani, jo për rastin. Po çfarë thotë ajo? Që menjëherë ti krijon kushtet për betimin si kryetari i bashkisë së Himarës. Menjëherë. Po, që nga muaji korrik. Kjo këtë u thash dhe unë që ti krijojnë kushtet. Unë s'po them mos ti krijojnë kushtet. Unë thash prezumimin e pafajësisë dhe kushtet. Po kjo nuk e bën kra, sepse ky është reagim ndërkombëtar. Jo, jo. I Parlamentit Evropian rezoluta. Ky njeri po është një pjesë e cila nuk njeh pjesën e dytë. Votimi në asamblen plenare. Nuk njeh pjesën e dytë. Asambleja e përgjithshme nuk e njeh gjithë dekriminalizimin. Po, nuk e njeh Parlamenti Evropian dekriminalizimin. Nuk e njeh pra, sepse po ta njeh. Po se njohin, se po ta njohin, nuk do e thoni këtë qendrim. Më vjen keq. Nuk e njohin, pra, janë pa informuar. Tani, deri tani ishim se nuk ka reagim ndërkombëtar. Tani që ju përmend reagimin ndërkombëtar, më thoni po, se nuk janë në dijeni. Po tani gjithë në argumente, më vjen keq. Do kishte qenë reagim shumë i fortë, nëse nuk do ishte Beleri. A ka reagim më të fortë? Juve reagimet i konsideroni vetëm ato që janë me klithma. Jo, nuk kanë me klithma. Unë nuk hyke njerëz. Ka një rezolutë. Ju e shikoni që unë jam shumë i qetë dhe i maturuar në qendrim. S'ka lidhje të rëndësishme se sa rezoluta. Ose kemi vendimin e asamblesë së Partive Popullore Evropiane në muajin shtator. Çfarë tjetër të bëjmë? To janë qendrime politike të krave pastaj të opozitës. Unë po them Parlamenti qëndrim... Evropian ishte me të gjitha palët më zotëri. Edhe një herë, un jam shumë i qartë dhe i ftohtë. Po them, do kishit një favorizim më të madh nëse nuk do ishte ky. Favorizim mund të kishim. Favorizim politik, po pra, them, nuk e shtetë më të madhe. Se kemi një çështje politike që ai që e sajoi po e mban peng për interesat e veta dhe zoti Rama dhe ai po krijon kosto. Unë nuk po them a e mban peng apo se mban peng. Unë po them që me këtë kandidaturë që keni zgjedhur jeni të kapur shamat. Ky është sepse nuk do të thosh me mentalitet biografish. Dakor? I papranueshëm. Okej. Okay. Faleminderit shumë të dy. Gjithsesi na lejohet mendojmë ndryshe apo e tham. Po jo. Epshe nacionaliste tha zoti Dule në një moment të caktuar, por nacionalist, megjithatë unë e pranoj mendimin ndryshe. Faleminderit shumë të dyve për kohën. Zotë Dule, kam përshtypjen vim, do shihem edhe herë tjetër sepse kjo është një çështje që do vazhdoj. Në një moment të caktuar do vazhdoj, por në një moment të caktuar do duhet marrë edhe fund dhe të jepet përgjigje.